Nëse ke ndonjë person që merret me ty, të kushton vëmendje, të kushton kohë, ban për me punu, të vlerëson, të korrigjon, e nga ana tjetër mundohet për gjithçka vetëm me qit më të mirën e më të mirën që ke, një duje fort. Sepse me të vërtet ashtu të konsideru njëri të veçantë. E një sjellje e tillë të ban mundi të veçantë në mënyrë më të jashtëzakonshme e më. Krishti një këtë gjadën me mërit me njerëjun. E ban një këtë krasim, unë thët jam hardhia, që u shqej, ju jeni shërmend. Ati që është vreshtari, çdo shërmend e pastron, në mënyrë që t'japin ma shumë frytin. Pra na i talam një këtë zotë jetet, një këtë punëtor, dashuru mas nesh që jena vreshti ti, që t'punojnë me ne, t'na krasisin, t'hekun çdo gjë që nuk i shkon jetës tonë, në mënyrë që t'na vlejnë për dobi, t'na vlejnë për me dhonë frytin. Ka herë disa eksperienca në jetë janë me të vërtetë si zdrukti që na pastron e na bën më duk të hishëm.